Ministria e Brendshme ka mohuar të ketë viktima dhe të plagosur gjatë operacionit të policisë në kampin MEK në Manzë. Njoftim zyrtar theksohet se çdo pretendim për të lënduar nga mujahedinë do të verifikohet, ndonëse deri në këto momente nuk ka informacione për të tillë. Fatkeqësisht, brenda kampit ka pasur rezistencë ndaj kryerjes së punës së policisë së shtetit, çka bie ndesh me kuadrin procedural të zbatimit të ligjit, bazuar në të dhënat e policisë së shtetit gjatë operacionit. Nuk ka pasur humbje jete dhe as të lënduar. Për çdo pretendim për humbje jete në spitalin e vend qendrimit të tyre, po bëhen të gjitha verifikimet procedurale, thuhet në njoftim. Ministria e Brendshme konsideron si legjitim aksionin policor me urdhër të gjykatës së posaçme, ndërsa thekson se MEK ka thyer marrëveshjen me anë të së cilës janë vendosur në Shqipëri. Vendimi i gjykatës është pasojë veprimeve që bien hapta si ndesh me marrëveshjen dhe angazhimet e marra nga grupi MEK prej vitit 2014 kur u vendosën në Shqipëri vetëm për qëllime humanitare. Fatkeqësisht, ky grupim nuk i është përmbajtur këtyre angazhimeve duke thyer marrëveshjen. Dorhyrja e policisë së shtetit ka qenë konform ligjit dhe në zbatim korrekt të procedurave që kërkojnë operacione të tilla. Veprimet e policisë së shtetit për zbatimin e ligjit janë kryer si në çdo pjesë tjetër të territorit të Republikës së Shqipërisë, thuhet më tej në njoftim. Policia me urdhër të Spakut nisi mëngjesin e kësaj të martë kontrollin e ambientit të brendshëm të kampit të MEK në Manzë, vendimi i cili u kundërshtua nga anëtarët e këtij grupimi. Këta të fundit pretendojnë se është vrarë një prej tyre dhe disa të tjerë janë plagosur.